Në qytetin e Vlorës janë testuar 330 mësues të organizuar nga Ministria e Arsimit. Testimi u krye në dy ambiente në qytetin e Vlorës, përkatësisht në shkollën e mesme Ali Demi dhe Halim Xhelo, ku janë përfshirë edhe mësues nga Saranda dhe Delvina. Ndërkohë mësues të rinj dhe të vjetër në profesion kanë zgjedhur të nënshtrohen testimit për të provuar njohuritë e tyre. Në qarkun e fierit janë futur në testim 624 kandidat, të cilët do të kalojnë fazën e testimit me shkrim. Pas verifikimit të dosjeve, 74 kandidat nuk janë pranuar për të testuar, ndërsa pjesa tjetër ka kaluar në një kontroll të imtësishëm. Testimi u zhvillua në dy shkolla të mesme të qytetit, Janaç Gilica, ku u testuan 412 kandidat, ndërsa 212 të tjerë u testuan në shkollën Perikli Konomi. Sa po u hapën dyert e testimit të mësuesve në Lezhë, me një herë u skualifikua 90 aplikant për mësues për mangësi në dosje si dhe pa arsim për katës, ndërsa janë nënshtruar testimi 200 aplikant. Drejtori i arsimit në Lezhë, Bardhok Pula, i shpreh se ky testim është i rëndësishëm për punësimin e mësuesve në të ardhmen, duke hequr këtë atribut nga drejtori i arsimit apo persona të tjerë. Rezultati i testimit do të jetë një dëshmi se ky kontingjent mësuesish e meriton të jetë përgatitës i brezave. Mbi 300 aplikant janë vënë në test sot në bazë të urdhrit të Ministrisë së Arsimit për të konkuruar me njohuritë e tyre në Gjirokastër. Mirë po raporti kërkes-ofertë është gati 1:6, pasi vetëm 50 vende të lera pune ekzistojnë në sistemin arsimor dhe shumica prej tyre i përket profilit të edukimit fizik dhe pak për profilet e mësuesisë apo lëndë të tjera.